Emisioni frontale vazhdoj me bisedën në studio, mirë po para se ta prezantoj mësafirin, fillimisht me lejoni që njoftoj për lajmin e fundit, është dërguar në mbajtje kryetari i PSD-s Dardan Mulliqa, i cili bashkë me disa zyrtarë tjerë të kësaj partie janë arrestuar sot, ndërkohë të tjerët janë liruar, kurse Dardan Mulliqa do të qëndrojë 48 orë në paraburgim. I arrestuar ka qenë edhe Zgjem Hyseni, por ai është liruar dhe ka ardhur në studion e emisionit frontal. Zgjem, mirë se erdhe. Njësi më gjeto, faleminderit. Si kaluat sot? Po, do më thonë, na e kemi njës ditën me qëllim për me organizu një aksion protestus të Ministria e Infrastrukturës në kundërshtim të kësaj tiketës panevojshme edhe skandaloze edhe monopolistike prej 5 eurosh për secilin vetur që regjistrohet. Edhe me thonë drejtën për musht krejt e pashpjegueshme arsyeja pse ka intervenu policia aty. Pse intervenoj policia, sepse shka shkon të qitë? Kjo krejt e çuditshme sepse momenti kur ka intervenu policia, gjithë shka ka qenë e përfundume, do me thonë, na krejt që kemi bo është e kemi vendos tiketa në veturat e qeverisë, veturat e Ministrisë të Infrastrukturës, do me thonë, ja kemi këthy me një tiket ku e kemi shkru zhvatës në kundërshtim të veprimit fundit. Gjithë shka që ka qenë e përfundume, ka përfundu dhe prononcimi, tu këthy, do me thonë, kanë intervenu dhe në mënyrë, do me thonë, me një lloj paniku, me një lloj brutalitetit të pashpjegueshëm, gjithë shka ke përfundume, edhe nuk ka pas kur farë dëmtimi as kur gjo, do me thonë, as s'ka pas thymi, as s'ka pas dëmtimet pronës, as kur gjo. Kishte një komunikim paraprak me policinë e Kosovës, apo thjesht vetëm? Jo, thjesht na kanë kapë dhe ka thonë duhet me arë në stacion. Jo, rezistuar. Edhe na kemi pranu se s'ka pas asnjë arsye pse duna me shku në stacion. E keni lajmëruar protestën? Jo, edhe njëherë po ju tregoj na protestat nuk i lajmërojmë, dhe do t'i lajmërojmë as tardhën, për shkak se e drejta për me protestu është diçka që ty të garantohet, jo diçka që do me thonë varet prej lejes të pushtetit. Çka nëse pushteti thotë s'bën me protestu? Në kushtetutën tonë është pjesë e konventave ndërkombëtare, të cilat na i kemi fut brenda kushtetutës. Rrjedhimisht kjo është e drejtë e garantume. Nëse ti kemi bo marshut edhe të duhet ndihma e policisë për me të asistu për rrugën që kime ndjek, kjo është një gjë tjetër. Mirë po është nonsens në një vend demokratik me tregu policia nëse duhet ose jo me protestu. Është më tepër kur protestuhet kundër pushtetit, atëherë sigurisht se leja nuk do t'jetë. Pushteti, do me thonë, në logjikën e tij është që mos me pa protesta. Ai don qetësi edhe rend. Por ndoshta jo pushteti vetëvenduese, sepse vetëvendosja janë rritur nëpër protesta. Po, edhe kjo është ironia në fakt. Unë nuk e di, nuk i njoh, do me thonë, policë edhe nuk muj me përgjithësu. Mirë po, ka policë që vrehen për ka zelli kundër nesh, nuk janë krejt njëjtë. Edhe unë nuk them që ata janë tyne sepse nuk e di, nuk jam gjendje me vërtetu lidhshmëri, mirë po prej nga e marrin këtë lloj është sigurisht pozicioni politik, prej nga e marrin atë lloj zelli për me u tregu që do me thonë unë një maj që i zbatoj gjithë shka, do me thonë kjo ka të bëj me policia ka urdhër nga shefi nga komandanti, po flasë, për të arrestuar. Krejt policët kanë urdhën, unë po thëmë që ka që dallohen. Si ka që dallohen për nga zelli, për nga sjellja, për nga mënyra që shkomunikojnë, për nga gjitha. Si dalluat sot? Për shembull, veçanërisht janë 2 policë që janë dallu sot për nga mënyra që i kanë shty njerëzit, që i kanë lidh, që do me thonë gjithë shka, çka ka ndodhur aty. Edhe njëherë po thëmë, ndërhyrja ka qenë tërësisht e panevojshme. Ka qenë gjithë shka e përfundume dhe apatju diçka të dëmtume ose diçka e tillë për me thonë që duhet me bo diçka thjesht. Këta dojnë që obori i qeverisë me qenë i paprekshëm, nuk është i paprekshëm. Obori i qeverisë as ndërtesa e qeverisë. Nuk ka nevojë për me ekzistu asnjë lloj shenjtërie në momentin që futesh aty. Edhe kjo është mënyra që ka reagu tërësisht e panevojshme edhe e papranueshme. Po ndoshta e panevojshme ka qenë edhe refuzimi juaj që të përgjigjeni ftesë për të shkuar në stacionin e policisë. Jo, unë me dëshirë nuk shkoj kur në stacion të policisë. Kërkur s'ka qef, nuk shkoj në stacion të policisë. Urdhërën e policit. Jo, veç ta pyetja që duhet më shtrush deri ku shkon urdhni i policit. Çka nëse ai urdhën është krejt arbitrar. Unë jam një qytetar që kom dalë me protestu atë. Edhe ajo është një drejtë që duhet me mu respektu.
jo e keni po kur farë dëmtimi s'ka ndodhë. Nëse dikujt i ka pengu një gjë e tillë, na nuk e kemi ndërmend me ndërprej aktivitetin edhe gjanat e tilla, sepse jemi të bindur që çka ka ndodhur me këtë skandalin e fundit është diçka për cilën duhet me reagu. Ndoshta dëmtimi nuk ka qenë fizik, po ka qenë, për shembull, ti thuash një qeveri e zhvatës, qeverisë vetëvendosjes, ndoshta mund të jetë e papranueshme për ta. Po, qëre, shumë gjana mund me qenë të papranueshme edhe, domethënë, është në natyrën e pushtetit, është secilit pushtet, është me refuzu edhe me mohu kritikën. Mirë, po në anën tjetër garancë për një shoqëni që është vitale dhe demokratike është pikërisht e kundërta. Në fakt, reagimi është ai që e ruan gjallë shpirtin e qytetarisë, edhe një gjë e tillë duhet me vazhdu paçka se këtyne, domethënë, nuk ju pëlqen diçka e tillë. Edhe nuk, domethënë, për ta është e papranueshme mundësia për me ekzistu diçka që është për kundër tyne edhe që domethënë është kritik, domethënë mendësia totalitare e refuzon tjetrin edhe potencialin për kritik ndaj teje. Sepse tenton me mbërthy gjithçka mrena asaj strukturës ideologjike. I besoj që regjia në shoqëron edhe me fotografi që disa fotografi të cilat vërtet shfaqen brutalitetin e policisë në Frashër Krasniqin ishte një, po edhe kjo fotografi e aktivistës PSD-s është lënduar Teuta Rusta apo? Po Teuta ka qenë pak e lëndume edhe nëse s'gaboj ka dhënë deklaratë në inspektoriatin policor të Kosovës për te i kalimet e përdurimit të forcës që e kanë bërë zyrtarët policor, nëse s'gaboj ka dhënë deklaratë. Edhe domethënë në mënyra, veçanërisht vretë mënyra që është policë sjellen me gratë, është ndryshe, domethënë është një lloj dhune që është njëjtën kohë neglizhim. Domethënë shtymi ik që atjes po merrna me ty, unë kam punë me dikon tjetër. Është asnjë lloj mendësie që vrehet. Edhe kjo ka ndodhur ndaj Teutës, ka ndodhur edhe më herët, domethënë këtu ka që është me thonë ushtrimi pushtetit që është bashk me mendësim patriarkale që është i shpërfaqur në polici sepse është shpërfaqur mrena shoqërisë. Në krye të shtetit kemi një presidente, një grua e cila nuk ka reaguar ndaj këtyre sjelljeve mirë, po është kërkuar shumë dhe është kritikuar pikërisht hersja e presidentit në raport me këto pamje, sidomos në raport edhe me gratë e PSD-s. Kush ka prit ndryshe prej presidentës aktuale, që me thonë është për keqardhje, duna me thonë është për keqardhje, Vjosa Osmani për gjatë krejt rrugtimit saj politik, nuk ka asgjë e cila e shqun saj përket mbrojtjes edhe promovimit barazisë gjinore. Vjosa Osmani, do me thonë, sinonimi saj edhe mënyre saj përpara është pushteti. Do me thonë, Vjosa Osmani është një gru me pushtet që vazhdon me riprodhu patriarkalizmin. Do me thonë, shoqënia patriarkale nuk e përjashton mundësim për me pas gra në nivelet ndryshme të pushtetit. Kemi pas edhe ma herët. Mujmë me përmena emna, edhe Atifete Jahjaga, edhe Mimoza Kusari, kanë qenë në strukturat larta hierarkike. Mirë po, qenja e tyne atë nuk kanë diku në asë një mënyrë për me pas ndryshime strukturore saj përket pozitës grave në shoqni. Saj përket punësimit, saj përket mënyrës qysh trajtohen ato, saj përket mënyrës qysh shoqnia trajton familjen edhe trashëgiminë e kretë, do me thonë, normat për mes cilave funksionon kjo shoqni. Vjosa Osmani nuk është përjashtim, Vjosa Osmani është, do me thonë, një gru me pushtet e cila e riprodhon njëjtën formë pushtetit. Por ka shumë gratë zonja dhe në vetëvendosje të cilat kanë hishtur në raport me këtë dhunë që është përdorur ndaj vajzave të PSD-s. Jo, sa i përket vetëvendosjes, do me thonë, është edhe ma pak e pritshme që dikush prej vetëvendosjes me reagu për diçka. Do me thonë, në vetëvendosje nuk ekziston mundësia për me artikulu diçka që është për kundër qëndrimit zyrtar. Vetëvendosje ka vetëm qëndrim zyrtar. Edhe, do me thonë, për cjellje robotike të atij qëndrimi. Do me thonë, kështu është vetëvendosja, do me thonë edhe kush pret që në vetëvendosje
me lind diçka që është demokratike, që është kundërshtim e mënyrës që është po sillet pushteti, vjen keq për pritjet e tij, po është çështje kohe deri kur I mushët kupa për me pa që, domethënë, në lëvizja vetëvendosje edhe emri Albi Kurtit janë e njëjta gjë. Apo ndoshta këtë nuk du të lidhe me lëvizjen vetëvendosje. Thjesht është një aksion I PSD-s dhe një reagim I policisë në raport me përgjegjësitë që I kanë. Dakord, po policia, çka du me thonë unë është që policia nuk është kur e shkputën prej mënyrës që është funksionon pushteti. Për shembull, çka vrej unë tash në mënyrën që është sillen policë, plot policë ka që na njohen. Prej aktiviteteve të mëhershme. Policë që shquhen për ka sjellje e keqe, janë policë të ri, cilët e kanë një lloj togri moral të pushtetit të ri etj. Domethënë ata aty ju vrehet një lloj zelli për me reagu edhe për me shu secilin reagim. Unë nuk po them që ka lidhje shkaksore midis dikujt në vetëvendosje edhe tyne, po domethënë lidhja kryesore shkaksore është ideologjia dhe fryma e cila mbizotron. Ndërkohë këta policë të vjetër të cilët dikur ju kanë arrestuar si pjesë e lëvizjes vetëvendosje, jo, ata thjesht sillen normalisht. Nuk po them që domethënë vrehet në secilin moment, po çka vrehet është policë që janë vonë të rekrutuar. Kanë më shumë zell për reagim. Që potencialisht mund të jenë edhe Po edhe njëherë nuk po du me përgjithësu, po kjo është çka unë ku mujt me vrejt prej rasteve, apo nuk po them që janë gjithë kështu, po kjo vrehet, domethënë. Se ne I pam atë çka ndodhe në protestë, po si rodhëm e pas brenda stacionit policisë. Fillimisht pse ju kërkuan ata që të shkonin në polici, pse ju arrestuan? Thjesht sepse na kanë pa tu shkru parull. Në 2 vetura nëse s'gaboj ka pas shkrim me sprej, edhe në fakt kryesisht ka qenë ngjitja asaj tiketës ku shkruan zhvatës si reagim për skandalin. Para ta thirrën. Ajo aktiviteti ka qenë I përfundum derisa domethënë policia është grumbullu. Edhe na në përfundim, domethënë masi ka përfundu prononcimi jena nis për nzyre, kur ata na kanë nalë edhe thjesht hajde në stacion policisë, kaq. Por është arsyetuar, ata sigurisht e kanë arsyetuar para jush veprimin e tyre. Prishja e qetësisë publike ose unë nuk arrita me pas sakt e kam me vetin, nuk e di si jam I sigurt nëse e kam me veti, unë kam thirrje për gjykatë. Do me thonë, nuk është që mu ka shtu, më është shqiptu në dënim, është thirrje për gjykatë, mirë po është prej kundërvajtjes. Që nuk e di nëse është kundërvajtje, nuk jam I sigurt nëse është prishje e rendit qetësisë publike ose dëmtimit pronës, po asnjëna prej tyre nuk ka ekzistu. Do me thonë, nëse ka dikush që ka prish rendin, aty është policia me ndërhymje, se ajo përfundojke. Do me thonë, ajo ke gjithçka e kryme. Frashi u dëmtu sepse Frashin e pa në pozicion Frashi ka qenë pak më shumë atë sillen e policisë në Po, unë po të them, janë pikërisht që ata policë, domethënë ka qenë pak më shumë I dëmtuar prej shtrëngimeve. Mirë po shqyqyr nuk kanë qenë diçka shumë serioze. Në stacion si ishte sjellja? Në stacion sjellja policisë son përket mu se na kemi qenë të ndonë, domethënë nuk kemi qenë krejt njëjtin vend, son përket mu, domethënë sjellja policisë në stacion ka qenë përgjithsisht korrekte përveç ndaj zyrtari aty këtu, që domethënë ka provu me tregu autoritet aty, domethënë se tash jem mrena. Po përgjithsisht nuk muj me thonë që ka qenë keq. Se ne folëm për protestën në aspektin e dhunës që është përdorur, po nuk folëm edhe për arsyeën e protestës, ndonëse prekun pak. Pse duhet protestuat kundër një vendimi të qeverisë? Po s'pari, do me thonë, unë nuk kisha me u fut, për shkak se nuk jam marrë me këtë fushë, tamam për me komentu mbi faktin nëse ka nevojë ose jo me ekzistu një tiketë e tillë. Çka e vlen me përmend është s'pari pse duhet me patjetër një kompani private edhe monopol me ushtru një aktivitet tillë, edhe pse është çmimi për një tiketë thjesht 5 euro. Domethënë është tërësisht e paarsyeshme nëse dashur t'ia bëjmë qeverive të kaluara, sepse ky është një projekt që kishte nisur më herët. Po, e mirë që e the, domethënë kështu është arsyetu zëvendës ministri i infrastrukturës Ysen Durmishi.
dje nëse s'gaboj, ku tha që ky projekt ka nisë vitin 2018 dhe na e kemi gjetë disisit gatshëm. E para kjo nuk është krejt e vërtet, për shkak se ka pas vendim zyrës ligjore, sa kuptova prej dokumenteve tje, që një gjë e tillë mos me vazhdu, e përkundër vendimit zyrës ligjore, këta e kanë vazhdu dhe e kanë nisë tenderin. Edhe e dyta, nëse është, do me thonë, projekt që ka fillu prej qeverisë Haradinaj, a nuk është qeveria aktuale, qeveri e ndryshimit, që i ndalën gjonat e tilla, apo është qeveri e vazhdimësisë. Do me thonë, gjithçka që kemi pa deri tash, këta kanë tregu qysh na jemi diferencë prej që kemi pa ma herët, apo jo? Por, zërës, ministri thatë që i infrastrukturës thatë që ka rrezik që nëse do të anulohet, do të përfundonin në gjyq nga kompania fituese. Që sërish do të kemi një dëmtim kësaj radhë buxhetit Kosovës. Po, shiko, tani nuk jam i sigurt nëse ishte për 5 vite ky tender, edhe për 5 vite ky tender, do me thonë shkon dikun në 9 milion, sa e kuptova në një llogari. Edhe asë një lloj gjyqi nuk kish mujt me dëmtu ma shumë se kaq. Do me thonë, edhe pyetja që duhet me shtruash po ashtu mbi kompaninë. Do me thonë, e themeluam në vitin 2018 me 3 aksionar edhe me 1.000 euro kapital. A ne ban tash kapital? Po tash bën kapital sigurisht, po që me thonë është shqetësuese që ka ndodhur kjo. Dhe pyetja që duhet me shtruash pse një tiket e tillë nuk mundet me qenë projekt publik. Do me thonë, pse nuk mundet shteti me ja u shpërndos secillit, edhe thjesht me përfundu me kaq. A duhet patjetër me qenë kjo tiket? Po, edhe një pyetje po ashtu legjitime është, a duhet patjetër me qenë kjo tiket? Arsyetimi i tyne është i lidhur me kartonin e gjelbër, pra për shkak se demek na nuk jemi në karton gjelbër për shkak se kemi shumë veturat pa regjistruar në komunikacion, gjë që nuk është e vërtet. Kartoni i gjelbër, sa kuptova unë, është i lidhur me mënyrën çysh funksionon tregu i sigurimeve te na, i cili treg ka shumë probleme. Do me thonë, sa kuptova, me kapital të investum, do me thonë, janë veç 2 kompanitë sigurimeve që i plotësojnë kushtet. Edhe nuk mundet me umbulu, do me thonë, një gjë e tillë përmes vendosjes së tiketave ndaj qytetarëve. Edhe, qysh me thonë, identifikimi veturave të regjistrume ose të pa regjistrume nuk është punë e policisë kjo, se gjithçka duhet mu bu kështu, qysh me thonë, me pare, edhe nëse duhet mu bu pse shteti nuk mundet me bëni gjatë tillë. Për fond, sigurisht që do të flasim edhe për kryeministrin e Kosovës, e cili që disa ditë ka qëndruar në Greqi, sot kishte udhëtuar ose një ditë më herët kishte udhëtuar drejt Kanës në festivalin e filmit. Shiko, nëse ajo ka qenë vizitë zyrtare, duhet me diskutu mbi rëndësinë e vizitës. Mirë po që një javë nuk kemi të bëjmë me vizitë zyrtare, unë e lexova edhe provova me kuptu për natyrën e asaj konference, ati simpoziumi. E lexova edhe krejt fjalimin e Jorgo Papandreut, që është një koqer në Greqi, kryetari i PASOK-ut. Ajo është një diskutim që shmon diskutime Friedrich Ebert Stiftung këtu. Diskutim me dismajtëve bile është ma jo zyrtar se sa internacionalja socialiste ose internacionalja progresiste, është ma jo zyrtar. Po du me thonë që nuk ka asiloj rëndësie takime për me thonë unë jam takim zyrtare e thefshi qafën jo këtu, se kam punë ma të rëndësishme me bo. A do me thonë, aj takim është në mramje diskutim bi botën me një gotë venë në dorë. Jënë të mira ato diskutime. Mirë, por nëse je kryeministër, ka gjona ma urgjente që të presin dhe cilave ti dush mi u përgjigjë. Një ndër këto çështjet urgjente që e pres të kryeministrin ishte edhe situata që u krijua pas helmimit të më shumë se 1500 persona nga uji, po besoj. Ndërkohë u kërkua shumë që kryeministri të kthehet, mirë po një gjë e tillë nuk ndodhe. Po. A presni t'ju që kryeministri të kthehej nga Unë me të thonë drejtën kom prit që reagimi ka me qenë i tillë, që ka me u kthy, mirë po edhe mos kthimi ka shpjegim. Këta thjesht ndjehen tepër komod me mbështetjen që kanë, edhe ndjehen që do me thonë janë rahat për shkak se njerëzit janë të ju besu pavarësisht çka bojnë. Çka vrej unë është një lloj propagande ku edhe gjon ma të vështirë ka prirje për me arsyetu. Do me thonë
duhet gjithçysh me gjetë argumente që e mbron qeverinë, se në fund marrëdhënia me politikën është më shumë besim se sa argumentimi fakteve. Edhe këta e kanë kuptuar një gjë të tillë, e kanë kuptuar që propaganda e tyne shumë shpesh po vlen më shumë se faktët, se këta janë të prodhu realitet përmes propagandës. Edhe janë rahat, domethënë, ajnë me gjas nuk ka mu kthy edhe 4-5 ditë. Ta shkalltuar në Francë në një edhe pastaj ka mu për Bruxelles. Na e di me datën 19 që i bjen kryeministri më shumë se më shumë se 2 javë në Greqi. Po. Është tash në Kon, edhe s'paku 2 ditë në Bruxelles, është më shumë se 2 javë jashtë vendit. Edhe nuk janë të arsyetuar se nëse punët janë qashtë rëndësishme sa që ty duhet me shku, është në rregull. Mirë, po sa i përket hotelit luksoz, po ashtu vlen me komentu. Nuk e di, prej qeverisë thanë që domethënë shpenzimet nuk janë të kryeministrit. Mirë, po hotelin luksoz nuk bën me nda prej një kontekstit të gjanave që jemi të i pa që po ndodhin. Domethënë, shtëpitë në Marigona Hill, taksa monopol, edhe homologimi që sipas gjitha gjasave nuk po hiqet. Domethënë, çka jemi tu parë çdo herë më shumë një qeverisje që është e djathtë. Por nëse përmend shtëpinë në Marigun, do ta përmend edhe shtëpinë me qira të Albin Kurtit. Shtëpia me qira e Albin Kurtit kena pritë që është vetë 10 metra katror për me zëru bibliotekën, po rezultoi dikun me 300 metra katror në një lagje që megjithatë është lagje e rahatshme në Prishtinë. Unë nuk e kam... Po me një pagesë të ullë të qiras, sepse e ka mundësu pronari. Po, unë nuk e di këta, edhe unë besoj që kish me qenë mirë, kjo është rast për hetim, ajo lloj marrëdhënie, nuk e di, po mirë është me hetu. Për shkak se më duket pak e pabesueshme ai çmim ka qeult në atë lagje. Sidoqoftë, për Marigona Hillin ndoshta më thon diçka. Unë nuk e di edhe nuk kam fakte për me thonë nëse Liburnaliu i ka me keq përdorim ato, nuk e di, nuk e thëm një gjatë tillë, as nuk e di nëse është i vërtet çmimi që i ka deklaru për metrin katror në atë lagje. Po çka më pengon edhe për çka jam i sigurt është dëshira. Dëshira e dikujt që të njëjtën i ka thonë vetës i majt e ka folë për barazi me konë në një lagje elitare, ku gjithçka është e organizuar, ku gjithçka ka harmoni, edhe ku një farë mënyre i mbyllur, është sikur një lloj ishulli i izoluar pe kaosit të Prishtinës. Domethënë dëshira për me qenë atë është një lloj kompleksi i qenit pjesë e shoqënisë të zgjedhur. Po kur e ka Vjosa Osmani aty pse mos e pas. Vjosa Osmanin se njeh edhe nuk kom prit një gjë, Libunin e njeh, përsa ta po flas, domethënë edhe Libuni ka megjithatë histori dhe aktivitet tjetër për Vjosa Osmanit. Vjosa Osmani është këtu ku është të lëviz prej një pozitit pushtetit një tjetër. Liburnin na kena fol bashk gatë kohë për ideologjinë, për të majtën, për konceptin e barazisë etj. Dëshira me qenë në atë lagje është për me gjyku me gjithatë. Domethënë, a nuk është ideja me provu me ndërtu një lloj rregulle që thojnë se ato lagje ashtu janë socializëm, po socializëm për të pasurit. Apo aty është gjithçka e rregulluar, gjithçka është e planifikuar. Po është socializëm për të pasurit. Ndërkohë kaosi, që është vlerë liberale, e kitet varfërit. Domethënë, ki tamam dorët pa dukshme, rregullohet vetë, kur gjë s'ka planifikuar në lagjet e tjera të Prishtinës. Edhe ideja është me provu me ndërtu një lloj rregulli në pjesën tjetër qytetit, edhe të shtetit. Jo me u izolu vetë në një lloj ishulli ku e sheh botën me një lloj idilike të shoqënisë harmonike. Edhe që dallon shumë nga nivelet tjera. Që dallon absolutisht shumë. Unë të falenderoj shumë, uroj që një ditë ta kisha të një shtëpi në lagjen Marigona, pse jo? Unë nuk kam qef me pas shtëpi në lagjen Marigona, jam në Matiqan. Unë në Fushë Kosovë. Të falenderoj shumë që ishe në emisionin frontal. Faleminderit për te. Faleminderit e ju të nderuar shikues që qëndruat në emisionin frontal. Me këtë bisedë po japim fund këtij emisioni, po